Tani përsa i përket dialogut, jemi në dhjetor, me që thuaj të paktën 2-3 muaj përpara, domethënë edhe ambasadori amerikan nxiste dhe parajmonte që brenda disa javëve do kemi një zgjidhje të ngërçit midis Kosovës dhe Serbisë. Ndërkohë po hym në dhjetor, jemi drejt mbarimit dhjetorit, në 2024 kemi zgjedhje në Serbi, pasaj në 2024 në 2025 kemi zgjedhje në Kosovë. Në Serbi, nëse fiton Vučić derisa të krijohet qeveria, është deri në maj. Pa edhe nëse fiton opozita, do kemi të njëjtën situatë. Pra, çfarë po ndodh me dialogun? A ka shpresë që gjërat të si thua të jepet, gjërave të jepet drejtim tani shpejt apo pa tani presim pas 2025-s? Dialogu ka pasur ato vështirësitë veta. Nuk mund të mendoj që ne do të kishim një dialog i cili do të mbaron të shpejt dhe do të arrinë të pritshmërit e gjithve. Pra do të knaqë të pritshmërit e gjithve. Dakor, po me agresionin rus mbi Ukrajinën, si kur u tentua që të përshpejtoj kjo normalizimin mardoneve. Do të thotë, nuk do të thotë që gjithmonë do të ketë rezultat. Edhe në qovë se ti tenton ta përshpejtosh, sepse aty ka implikimet tjera. Pra ju përmendët zgjedhjet në Serbi dhe thatë edhe në qovë se fiton opozita në Serbi, nuk do të ketë një ndryshim në raport me Kosovën dhe politikën serbe ndaj Kosovës. Por pse ndodh kjo? Po ta trajtoj më gjerësisht. Sepse politika e Serbisë kundrejt Kosovës nuk është vetëm politike qeverisë. Që ndrohet qeveria, vjen një qeveri tjetër dhe ndryshon dhe politika. Ajo është një politikë strategjike kombëtare, e cila është dhe politike ushtrisë, dhe politike shërbimeve, dhe politike kishës, dhe politike medias, madje është dhe politike shteteve të tjera, të cilat kanë interes për ta përdorur Serbinë si satelit dhe si mjet të politikës së tyre në Ballkan. Pra, ka implikime të shumëllojshme për të nxjerrë atë produkt që ne sot e quajmë politika e Serbisë. Prandaj nuk ndryshon, edhe po ta marrë pushtetin qeveritar opozita. Dhe në këtë plan, shqiptarëve, por edhe atyre të cilët ne i quajmë partner ndërkombëtar dhe aleat, nuk ju duhet merren vetëm me Serbinë dhe vetëm me qeverinë e Serbisë, po ju duhet të merret me gjithë këto thysa që unë përmenda, dhe këto e bëjnë dialogun shumë kompleks dhe shumë të vështirë. Nuk është thjesht Serbia si shtet i vetmuar. Janë shumë implikime dhe shumë interesa dhe është përplasje proksi e NATO-s dhe investimeve të NATO-s, pra shteteve të bashkuara dhe Gjermanisë, me shtetet e tjera, nëse mund të themi Serbinë, deri diku Francën apo Rusinë. Pra, duke qenë të përfshirë këta aktor dhe për interesa strategjike dhe ushtarake, jo vetëm ekonomike, dialogu pa dyshim që bëhet i vështirë. Bëhet tepër i vështirë dhe edhe blokohet. Ne kishim një përcaktim të Gabriel Escobar, sikur dialogu do të mbyllej në qeshor. Por, ja ku jemi tani në dhjetor dhe dialogu, jo që nuk është mbyllur, por nuk është futur edhe në konture, në shina. Pra, kjo do të thotë që nuk është diçka e lehtë të dialogohet me Serbinë dhe me ata të cilët janë pas Serbisë. Serbia nuk është vetëm qeveria Serbisë. Janë ushtria, janë milicia, janë kisha, janë akademia, pra janë shumë implikime. Por, Kosova ka një fat që është në krahun e shteteve të bashkuara dhe të bashkimit Europian, pra nuk është e goditur prej tyre dhe nuk është në nënshenjestrën e tyre si shtet armik ose si vend armik, dhe këta e ka si avantazh. Pra është e mbrojtur në një farë mënyrë, nuk është në vitin 1878 kur nuk ishte asnjë entitet politik dhe nuk ishte asnjë aleat.